Ernest Muçi është një lider tashmë te Trabzonspori, sulmuesi i kombëtares shqiptare me golat dhe asistet e tij ka arritur të ndihmojë skuadrën turke të marrë rezultate pozitive, por ndikimi i ishit të Tiranës te ekipi turk është i frikshëm. Muçi edhe pse nuk ia del të shënojë, sërish është pjesë e formacionit më të mirë të javës. Në sfidën e fundit që Trabzonspori arriti të fitojë 3-1 ndaj Karagumruk, sulmuesi nuk ia doli të gjejë rrugën e rrjetës, por paraqitja e tij në fushën e lojës ishte tjetër nivel, gjë e cila padiskutim ka rënë në syrin e Sofascore, gjithashtu është vlerësuar dhe me notën e lartë 7.6. Vlen të theksohet se Muçi ka arritur të shënojë 10 gola në Superligën turke teksa ka luajtur në 24 ndeshje, jo vetëm kaq, por ka dhënë edhe 4 asist. Kartoni Ernest Muçi do të zotërohet nga Trabzonspori shumë shpejt. Klubi turk pretendon se shuma 1 milion euro e huazimit do t'i zbritet 8.5 milion eurove për të paguar më pas kartonin e plotë. Prej kohësh për Muçin është treguar interes nga Premier Liga, më konkretisht edhe sot është konfirmuar se janë dy klube emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur. Trabzonspori po shqyrton një plan që do të vlente miliona euro, fillimisht për të blerë kartonin e mesfushorit me tipare sulmuese, pastaj për ta shitur. Muçi është një ndër lojtarët e kombëtares që po kalon formën më të mirë. Deri tani janë 13 gola të shënuar dhe 6 të tjerë të asistuar në 24 ndeshje. Ernest Muçi rezulton të jetë huazimi i duhur te Trabzonspori që ka vendosur të blejë kartonin e mesfushorit me tipare sulmuese. Para se të shkonte në Trabzon, Muçi u përball me një periudhë të vështirë te Beshiktashi, aty ku edhe trajneri aktual Sergen Yalçin nuk i kurseu kritikat për Muçin. Tekniku i Beshiktashit e shikonte investimin te Legia Varshavës për Muçin si të gabuar, ndërsa shpërthimi i tij te Trabzonspori akoma nuk kishte ardhur. Megjithatë, Erhan Suzgun mendon se trajneri i Beshiktashit nuk i ka ndryshuar pikëpamjet e tij. Nuk mendoj se ka shumë mundësi që trajneri Sergen do të ndryshojë mendimin e tij për Ernest Muçin, u shpreh gazetari i njohur sportiv në Turqi. Legjenda e kombëtares dhe flamurtarit Sokol Kushta ka hedhur më shumë dritë për ndeshjen Poloni-Shqipëri në planin taktik e cila do të zhvillohet në datën 26 mars në Varshavë. Kushta i ka idetë e qarta për titullarët në fazën ofensive sikurse manovrën që duhet të ndjekë trajneri Silvinjo për këtë sfidë. Për mua në fazën ofensive Silvinjo duhet të hedhë nga minuta e parë tredhëmbëshin Uzuni, Manaj, Muçi, ndërsa Arbër Hoxha do duhet ta nisë nga stoli. Pra Rei Manaj do të mbajë detyrën e sulmuesit qendror ndërsa Myrto Uzuni dhe Ernest Muçi do të mbulojnë krahët. Një tjetër temë shumë e rëndësishme për sa i takon ndeshjes Poloni-Shqipëri në kampin tonë përkon me besimin e Silvinjos te grupi. Nëse trajneri ynë do të krijojë autobuzin në mbrojtje, do gabojë. Ama, nëse ne luajmë me dinjitet, do ia dalim mirë. Elvis Plori në detyrën e trajnerit të Besëlidhjes në kategorinë e dytë së fundmi ishte në një lidhje live me emisionin Megasport në 2 CNN. Plori i ka dhënë një rëndësi të veçantë formës së Ernest Muçit në intervistën e tij. Nuk do diskutohet, sulmuesi Ernest Muçi do aktivizohet te Shqipëria që në ndeshjen me Poloninë. Mos kini dyshime fare, Silvinjo është inteligjent, nuk do e mbajë presionin për vete, por do ia japë të tjerëve. Muçi do jetë lojtari kryesor te kombëtarja kundër Polonisë në Varshavë. Do ndërtohet formacioni rreth Muçit. Arsyetoj se ai do të luajë pas Pykës. S'mendoj se Silvinjo do mendojë vetëm në mbrojtje kundër polakëve. Ernest Muçi do të zyrtarizohet së shpejti si blerja më e re e Trabzonsporit. Klubi ka vendosur përfundimisht që të aktivizojë këtë opsion në kontratë. Mbetet për t'u parë ndërkohë nëse do të ketë zbritje nga Beshiktashi. Fakt është se Trabzonspori paguante 1 milion euro për huazimin e mesfushorit me tipare sulmuese. Fotomaç raporton në Turqi detaje të reja për pagesën. Kështu tregohet se shuma 1 milion euro e huazimit do t'i zbritet 8.5 milion eurove. Pjesa e mbetur prej 7.5 milion eurosh do të paguhet në përpjesëtim me 5 këste. Diçka e tillë mbetet akoma enigmë në marrëveshjen mes dy klubeve, pasi te Beshiktashi presin 8.5 milion euro të tjera përpos asaj që fituan nga huazimi. Nga momenti që Trabzonspori do paguajë këstin e parë, kartoni i Muçit do i përkasë pikërisht Trabzonsporit. Vetë lojtari i kombëtares ka kërkuar qëndrimin në Trabzon, ndërsa nga fundi i muajit nëntor edhe deri tani numëron 10 gola. Trajneri Fatih Teke këmbënguli për këtë transferim teksa bordi drejtues po vijon me procedurat. Në këtë mënyrë te Trabzonspori besojnë që Muçi do të vijojë të japë më të mirën. Ernest Muçi do i përkasë Trabzonsporit duke filluar nga edicioni i ardhshëm. Haber TS raporton së fundmi se klubi ka vendosur përfundimisht që të blejë kartonin e shqiptarit me tipare sulmuese. Trabzonspori do e paguajë me disa këste detyrimin ndaj Beshiktashit, por kësti i parë që do të sjellë edhe zyrtarizimin e lëvizjes do të transferohet para përfundimit të sezonit. Për huazimin e Muçit kujtojmë se u derdhën 1 milion euro në arkën e Beshiktashit. Nga fundi i nëntorit Muçi është kthyer në lojtarin më produktiv për ekipin e Fatih Teke. Trajneri i Trabzonsporit ishte ai që këmbënguli më tepër te drejtuesit për lojtarin e kombëtares shqiptare. Trabzonspori mund të zyrtarizojë blerjen e Muçit së shpejti. Kjo do të ishte dhe lëvizja e parë zyrtare për sezonin 2026-2027. Ernest Muçi është kthyer në idhullin e ri të tifozëve të Trabzonsporit, të cilët kanë parë se si sulmuesi shqiptar në këtë sezon me golat e tij po mban skuadrën në garë për pozitat e kreut në kampionatin turk dhe veprimi i fundit i Muçit i ka gëzuar pa diskutim ata. Në javët e kaluara kishte shumë diskutime se pse Muçi nuk ishte aktiv në rrjetet sociale që nga momenti kur ai kishte mbërritur te Trabzonspori. Tifozët e shihnin këtë si një sinjal se ai po mendonte largimin nga klubi gjatë verës për t'u rikthyer te Beshiktashi, por vetë Muçi duket se i ka qetësuar këto zëra. Futbollisti ka fshirë nga Instagrami pjesën më të madhe të postimeve që kishte në periudhën kur luante te Beshiktashi, ndërsa ka ndryshuar dhe profilin e tij duke vendosur një foto me fanellën e Trabzonsporit. Një ristrukturim i vogël, por që ka bërë të lumtur tifozët e Trabzonsporit, të cilët tani thjesht shpresojnë që ai të vazhdojë të ruajë formën e shkëlqyer që ka treguar në 2 muajt e fundit. Ernest Muçi mbetet një çështje mjaft e rëndësishme te Trabzonspori. Klubi turk është bindur nga aftësitë e mesfushorit me tipare sulmuese që u huazua për 1 milion euro nga Beshiktashi. Trabzonspori gëzon të drejtën e blerjes, megjithatë deri tani drejtuesit po përpiqen të ulin shumën në fjalë sipas raportimeve në Turqi. Janë plot 8.5 milion euro që duhet të paguhen nga Trabzoni për të zotëruar kartonin e shqiptarit. Te Beshiktashi ndërkohë nuk po e mendojnë as pak që të negociojnë shifrën e shitjes, kjo pasi Muçi po shkëlqen prej 3 muajsh duke qenë lojtari më produktiv. Trajneri Fatih Teke dhe drejtuesit dukshëm janë bindur nga performancat e Muçit. Te Beshiktashi po ashtu janë të vetëdijshëm që klubet e tjera do të trokasin në derë për të siguruar shërbimet e Muçit. Thuajse e sigurt është që në verë do të ketë një transferim të përhershëm te Trabzonspori ose në një klub tjetër. Kjo pasi kontrata te Beshiktashi përfundon në vitin 2027 dhe turqit nuk do të rrezikonin që t'u largohet pa përfituar. Ernest Muçi nuk u vlerësua asnjëherë sa duhet te Beshiktashi, për këtë dhe u huazua te Trabzonspori ku po shkëlqen. Dje shënoi ndaj Fenerbahçes dhe pavarësisht humbjes së Trabzonit, ishte ndër më të mirët në fushë. Trabzonspori pritet të paguajë 8.5 milion euro në fund të sezonit për të siguruar kartonin e Muçit. Gjatë kësaj kohe nuk ka munguar interesi nga Anglia dhe vende të tjera në Europë, ndërsa te Beshiktashi kanë filluar të pendohen. Nëse Trabzonspori e merr Ernest Muçin, ata do ta shesin atë për 30 milion euro, ishte deklarata e bujshme e Bulent Uslu pas ndeshjes së djeshme. Uslu është një tifoz i Beshiktashit dhe komentator i njohur sportiv në Turqi, jo vetëm kaq, pasi është dhe anëtar i klubit duke pasur të drejtë vote në asamble dhe angazhohet me çështjet e klubit, edhe pse nuk është pjesë e stafit drejtues apo menaxherial të ekipit. Ernest Muçi shënoi dje ndaj Fenerbahçes dhe për të ishte goli 13 sezonal me Trabzonsporin. Tashmë lojtari i kombëtares shqiptare ka barazuar numrin e golave që shënonte në sezonin 2023-2024, ndërsa e niste te Legia Varshavës dhe e mbyllte me Beshiktashin. Goli i tij erdhi që në minutën e 6. Ky ndërkohë është dhe një rekord për këtë sezon te Trabzonspori, pasi rezulton goli më i shpejtë. Vetëm 30 minuta në fushë ju dhanë Muçit te kombëtarja në vitin 2025, mbetet për t'u parë nëse trajneri Silvinjo do të ndryshojë këtë vit.